Fatmir Xhafaj, i sa po dërhequr nga posti i ministrit të brendshëm, i është bashkuar fushatës së kryebashkiakut Erjon Veliaj për të marrë mandatin e dytë nga qytetarët e Tiranës. Xhafaj mori pjesë në takimin e zhvilluar me banorët e njësisë 10, ku është edhe i deleguar i Partisë Socialiste. Ai theksoi se puna dhe rezultatet janë treguesi më i miri i punës së kryebashkiakut Veliaj. Puna dhe rezultatet janë treguesi më i mirë, CV-ja më e mirë për cilin don. Erjon Velia hyri për një mision dhe është me punën, me rezultatet, me atë çfarë ka bërë, është duke kërkuar një mandat të dytë, jo për të vazhduar, për të qëndruar në atë karige, po për të shërbyer dhe për të çuar përpara këtë mision. Por gjëja më e mirë e tij është puna. Ndërkaq, kryebashkiaku i Tiranës u bëri thirrje qytetarëve që në zgjedhjet e ardhshme të mbështesin maksimalisht Partinë Socialiste, si e vetmja mënyrë që ritmi i punëve në kryeqytet të mos ndalet. Në dëgjesën e banorëve të njësisë nr. 10, Veliaj listoi edhe një sër investimesh të rëndësishme që kanë transformuar tërësisht zonën. Ka ardhur koha që siç kemi parkun e liçenit, që është bërë me një cilësi shumë të lartë, siç janë bërë parqet rreth sheshit Skënderbej dhe parku Rinia ku zbarkon e gjithë njësia 10, e gjithë mysëmqyri, e gjithë shallvarë, e gjithë zona e postës, të ketë një trajtim cilësor. Plani është, do të bëjmë një prezantim të veçantë vetëm për parku Rinia. Duam ta kthejmë në një xhojel, në një xhevahir, në një stoli, siç e kanë gjithë qytetet e rëndësishme që kemi parë në botë. Ndërkohë, për të tretin vit e radhasi, Bashkia e Tiranës ka nisur fushatën e mbjelljeve në kryeqytet. Kryebashkiaku u kërkoi administratorëve të pallateve që të identifikojnë të gjitha zonat ku mund të mbyllen pemë për të shtuar gjelbërimin.